Në këto ditë të ftohta dimri, në mes të malit, aty ku nuk lëviz më këmbë njeriu, janë këta dy prindër që po presin te dera e shtëpisë. Ata kanë marrë vesh se pikërisht sot do t'i vizitojë ai i cili i vizitoi dhe i strehoi sa e sa nevojtarë të lënë në mëshirë të fatit. Shnosh përgjysht. Pse shnosh përgjysht? Burrin e kam 75 vjeçar. Herë smutë, herë qutë. Vetë jam e smutë, djalin çdo 6 muaj çoj në spital për pluhnit të shtëpisë, se e kanë bërë testin, doktor të ka do. Si s'bëtari kam edhe letra, dokumentat. Vetë. Kjo kuna u ke shpi? Kjo ju një është, në marrë burri ma herë. Këtë dimit ujtë në ngrihet, oda bllokohet, kush i s'ke nga, veç në në metë shtë. As një kërshi këtë s'është. I kanë marrë shpia të me jetu, po këtë s'po jeton kërkush. Krejt po jetojnë atje te shkolla, i kanë atje. Që, s'ma e që, që shtë jem, rrafë që ndëmë në djerë. Kjo, ku ti, se të largohet 5-6 metra më nuk sheh. I vërdisë në posi, në shëbësh. Djalin, ja gjojnë ato gratë, femrat në shkollë, se kjo se t'i largohet 6 metra, 7 mos e sheh, o thirr, o Ahmet, o Ahmet, ku je, qe, qe, ku, ja bojnë shoqet, u kry. Ahmet Makolli. I kajt jemi? Që ka të vjetër. Që ka të vjetër. Ti e ki gruan edhe djalin. Po, qëta tre që të jem, që të jetojmë tre. Që të des e qohë, jem ko para një muj ditë e ka des. Ndimi është prej vëllak në atirë se s'bësteni. Dhe në tre atje këna ne. Unë të kojë të pisko, të këshin nga aty, djali i vogël, djali duke marrë spit atje, dhe po më dhejme të që djali që me marrë spital, me nej me ta. Kur po plakshen tana po gjonshe. A ki vllazën? Ja, krejt janë dek. Tre kanë dek në luftë, i kanë vra serbët, dy motrat tjerët krejt janë dek. Pe e gjellë, veç vetën jam meti mrame. Qysh jeton Hamit? Po dhe po të kallzoj, mu unë ndihmoj tanë me familja në ngushtë, unë ndihmoj dajt, qikat e dajve. Tjetër. Unë jam e Gjorgjisës, vallaj dhe qikat e dajve, mundësi të vetat, e djemt e dajve, tanë unë ndihmoj. Djemt e mixhës, qikat e mixhës tanë ka pak, ka 20, ka 30, Po na çojnë pak, po me ato s'po muna me bo kurgjo. Familja në ngushtë, unë ndihmoj e jemja, mundësi, sot ka 2 mujt, 3 mujt, unë ndihmoj. Po. Ama për një shtërhem, unë pa e të jarë se këtë punë pi, dini. Unë dhe dhe këtë s'ka hiq, dhe që asë kur gjavë të drasa. Dhe dhe i kërkush, një dhe jemi, dhe asë një jemi ka pak, njëni është në gurbet dhe i ka, është smu, njëni këtë edhe i punë të vetë, i ka, që të kamionit i granë, vjen ka herë, më bjen ja kumpira, ja tamël, ja shatë ka, më bjen. Ku e tërë, kur po ishe fukara, tana dyert i kishe mshel. Pse po thu, Hamit? Pse, se s'i ki pare tua, s'ki kurgjo. As ki meqa se rana, A hani vetën pse jeni fukara? O, Allahi, unë e bëtë, gjithë natë që e kom punë vetën, si ka një deri dhe në prasjel. Gati, si jena pajtu me ta. Ma fort për në dhime që kë. Dhe sa për ne, na, unë keshë shkova, kjo pak më e re, ho, po kjo për në dhimet. Kjo s'po muj me Ja kanë bërë lërgjini, më thonë, për plunit shpis. Qaja. Doktor janë bërë se kë pa tesh, djali, këtë pak më normal, se kë betan është. Veç ditë të pisë të pi më ha tezja, se kë fill betan është. Po, që ato në... Edhe atë dy janë arja dajës. Të i kum bo qëtu, Sa jem ko vetën, hala adin, se mos jo mërtu. Unë është ashtu të suka për e tërë. Beton është poshtë? Për shka keni nevojë më shumë? Vallahi, veç për një strehim nga, se jam me terapi. Në të ka zë dhe letat çdo, jo, pa ki burë në që natën se marrë ka një kësi se një shtu e trupi, veç me kanë për një banes, një dhomë fjetë, sa dhe në kuzhinë, veç me kanë drenaz që atë, se që të ka mjek, hatër që të i djalit, edhe me dekë së mjetë më ta. Se bëtë më po se nemi, nemi, pe vëshnis. Baba nëna më kanë lanë të vogël. Ma ku ti është pa babë pa nanë. Krejt i ki keq. Pse tutesh? Unë më për veti... Edhe pasha Zotin e baci Halil, që të pasha Zotin kam të shkrunën e ka hi gjofni, pasha Zotin komunim ka, mos që ati kërvetën ka hi gjofni. 12 natës sa dalë burri kam një. Çdo verë, çdo gjashtë, në shtatë, na bëri mysën. Së të me disa bëri. Këtë edhe kena këtë fërnikri, e kena letë nëse kanë thonë, do të me në atë, as na pagun, as sen, na i në mitë kërka. Po pajtojshe me fukarallake, po pajtojshe me tana, tane mo, po dëzëshe, po këqyrshe, kush s'ka po të një matë, tjetër kur gjo mo. Na jau këna ble një banesë. O, Zot, shyqyr. O, faleminderit, Zot, të të gëzoftë, ku ka ta ngoftë ty dhe familjes tane. Faleminderit. Po që gjithë. Ja orë Zoti gjithë ja është. Hamit, të në burim, inshallah gëzën. Ma që po të ndjekë. Faleminderit shumë. Inshallah Zoti shpërblen baci Halil. Inshallah Zoti. Ty familjes tane. Zoti ju jap gjithë. Atyre kush na ka ndihmu, inshallah një herë Zoti shpërblen me kësë. Inshallah Zoti ja tone. Më zë si pa ndihmu, kush e ka qitë një herë për neve. Inshallah Zoti shpërblen me kësë. A keni prit? Jo, valla, jo, jo, valla, s'e kam. Valla, Po të dhej drejt, jo. Vetëm për nesër më pas më shumë e moni o zemër për vetë për djallë, dhe që për prendën në Prishtinë. Shumë Zoti e dhashtë bereqet, gjithëve. Sa po ju dha kësaj familje, lajmi se po bon me banesë të re, është Agim Bytyqi dhe Gëzon Hoti me bashkatdhetar nga Gjermania, cilët kanë mbledh Gjermania dhe Norvegjia, cilët kanë mbledh shumën prej 23.000 euro. Agim Bytyqi e Gëzon Hoti. Bashkë me bashkatdhetarët tanë në Gjermani, Norvegji, Suedi, kanë mbledhë 23.000 euro. Pjesën tjetër Berat, 18.000, shoqata jonë, do të shpaloset lista e donatorëve banesa është ble në... Gjithë Zoti e është, tonë, kush... Drenas... O, Zot, shyqyr. Po shkojnë në plekshirën banesa. O, Hamit, o, Hamit, po djali jem Drenas, Hamit. Çelësat e banesës së re kam, unë do t'ja jap Hamitit, e Hamiti ka me çelë derën, Hamit. Merre. Faleminderit. Bismillah. Hajde, ba, bismillah, ba. Hajde. Ko mirë. Mirë se. Bismillah, Zoti shpërbleftë, kush e ka nimu. Amin. Ja Rabbi. Qëtu banjo, qëtu dhomë gjumi, a dhe qëtu sallon. Faleminderit. O Zoti shpërbleftë. Shumë faleminderit. Ja Rabbi. A po ju pëlqen ajo? Shumë valla. Po, më mirë, ko ka Zoti është bereqet. Po që gjithë faleminderit për juve. Zoti shpërbleftë. Kujt i ka kushtu zemra, Zoti nimoftë. Po një herë kush e ka qitë për neve, inshallah Zoti shpërblen me gëzime. Po që na kanë ndihmu. Hajde, më. E gëzësh. Inshallah me gëzime, jam jam. Ma me të hajde, po, të po, për hajde. Për hajde, po, po. Faleminderit. E gëzësh. Për hajde. Inshallah gëzësh. Inshallah kush kë na ka ndihmu neve si gurbetçar, si ti, si... Inshallah Zoti shpërblen me gëzime njerë me kush kë na ka ndihmu neve. Hatri si djalit. Emocionet mira ishin të e pa banesën. Faleminderit për juve shumë. Që shu dhe? Po që Mirë, gjithë, po. Zoti është bereqet. Kondrati shumë mirë. Faleminderit shumë për juve. U bukuresh, a u gëzove Hamit? Hë, A të pëlqej? hë. Atje ku janë konë edhe parcela, komuna ju ka bo thirrje me lëshu, sepse janë të Ferimkelit. E tash u bon me banesë të re, kjo është pronë e tyne, do të dalë në emrin e Hamitit. E thamë edhe të shtëpia vjetër se lista e donatorëve do të bëhet publike, kur bëhet publike rasti i kësaj familje në faqen tonë zyrtare në Facebook. Urimet, lutjet, duat e familjes i morëm për të gjithë ju të cilët jeni bo sebep, të gjithë ju të cilët keni dhonë donacion. Për m'u gëzu kjo familje. Nuk ngele gja tjetër veç se me i thonë familjes e gëzofshi. Faleminderit. Po që Zoti ju gjithë. shpërbleftë dhe juve. Do të bereqet, e inshallah me gëzime që në jetën, edhe ju jeni më inshallah Zoti qështu sikur neve. Për hajr. Hajr paç. E gëzofshi. Zoti është bereqet. Për hajr e Paç, gëzofshi. faleminderit shumë Për shumë. hajr e gëzofshi. U gëzofshi edhe ju kudo që jeni. Po e lamë familjen, le ta shijojnë banesën e re. Zoti kurrë mos ju. Hamiti i vogël u bë jo vetëm me banesë të re, por edhe me dhomë të vet, të mobiluar, njëngjyrëshe. Ky filmim edhe mund të zhduket me kalimin e viteve. Por Hamiti kurrë nuk do t'i harrojë këta njerëz për këtë surprizë, në këtë ditë dhe në këtë vend.